Gra, deputetet e kuvendit e Kosovës ngritën shqetësimin e tyre për nivelin e dhunës në familje dhe sidomos dhunës ndaj gruas. Aktivitet të cilin para disa ditës e kemi filluar në kuvendin e Republikës e Kosovës, bashkë me UNDP-n, me 16 ditët e aktivizmit. Unë kam kënaqësinë të them se në rrugtimin tonë, shumë nga ju që jeni sot prezent, ishit dhe sigurisht që do t'jeni edhe mbështetëse tona në gjitha proceset për avancimin e gruas. Ndërka që ambasadori OSBE-s tha se grupi grave deputete ka bërë shumë në përmirësimin e pozitës se gruas në Kosovë. Si që dini, OSBE ka nxjerrë raport me rrues para disa muajsh në lidhje me zonjën Zeynep e Bytyshi Berisha që është vrarë, si pas pohimeve nga burri saj pas shumë rasteve të dhunës në familje. Si pas raportit, policia dhe prokuroria nuk ishin marrë masat duhura, si pas ligjit për të mbrojtur zonjën Bytyshi Berisha dhe vajzën e saj dhe për të sjellë burri në saj para drejtësis për aktet e dhunës që ka kryer ndaj tyre. Në 10 vjetorin e themelimit e grupit e grave deputetet e kuvendit e Kosovës, u ndan disa mirënjohje për përfaqësuesit e institucioneve vendese dhe ndërkombëtare që kontribuan në fuqizimin e rolit të gruas në shoqërinë kosovare.